Ukraina sulmon aeroportin ushtarak rus Morozovsk. Forcat ukrainase sulmuan aeroportin ushtarak Morozovsk në rajonin e Rostovit të Rusisë, duke goditur me sukses depon e municioneve që ruanin bomba mes armeve të tjera, konfirmoi shtabi I përgjithshëm I forcave tarmatosare të Ukrainës. Informacioni rreth shkatërimit të aeroplanëve rus dhe sistemeve të mbrojtjes ajrore është ende duke u verifikuar të shtabi I përgjithshëm. Ukraina gjithashtu goditi gjatë natës depot e naftës në rajonet Belgorod, Rostov dhe Kursk, shkruan Kivi Independent. Ministria Ruse e Mbrojtjes më herët pretendoi se sistemet ruse të mbrojtjes kishin rrëzuar 75 dronë gjatë natës në rajonet Rostov, Kursk dhe Belgorod, Orel, Rajzan dhe Voronezh, si edhe mbi qytetin Azov dhe Krasnodar Kraj. Guvernatori Vyacheslav Gladkov tha se dronët sulmojnë një depo nafte në Belgorod Oblast, ndërsa në Rostov Oblast shpërtimet regjistruan pranë aeroportit Morozovsk dhe një depoje nafte. Forcat ukrainase kryen rregullisht sulme me dronë dhe akte sabotuese në territorin rus, duke synuar të minojnë makinën luftarake të Rusisë dhe burimet e financimit të saj. Baza ajrore e Morozovskit ka qenë më parë në shenjesër të Ukrainës. Një burim brenda Agjencisë së Inteligjencës Ukrainase I tha Kiev Independent në muajin prill se 6 aeroplan luftarak të stacionuar në aeroport ishin shkatëruar në një sulm të Ukrainës.